Παρεντή. Ζούμε με σου καμιά. Μη σε κοιτάξει. Καλά, πα και τώρα. Σιένε. I am here. A ke të bukur të që lesha, mund të apërdori pakun, këto, mund të apërdori pakun. Si ke në ti? O, sa e më të shkëtë bërë, kërëtari këshë një shkëtës, mësus, i këshë një prindë, asimtar, gjithashtu gjithë, mësuse. Mirë shënë e rëzë. I nderuar Zoti President i Republikës së Shqipërisë, të nderuar miq, është kënaqësi e veçantë për ne sot ardhja juaj në shkollën 9-vjeçare Mahmut Lekiç në Tuzë. Në emër të trupit arsimor të kësaj shkolle, ju urojmë mirëseardhjen. Në emër të nxënësve të kësaj shkolle, dy vajza, Katrina Rapaj dhe Zana Shabaj, kanë përgatitur dy poezi për të përshëndetur ardhjen tuaj sot. Më pas, fjalën do t'ju japim drejtorit të shkollës, Zotit Nikola Tukaj. Faleminderit. Ajo, çfarë shkruajnë kujtimet. Shumë shkronja mi harxhuan ëndrat. Ndoshta, me çdo ëndër desim ka pak. Tani, fjalët pa vlerë, shkruajnë për fletat e verdha, që të mos harohen gjendit e ndryshme në të cilat bie. Filloj të besoj se poezia nuk mund të krijohet nga tashmja. A thjesht e shkruajnë kujtimet tona për ndonjë ngjarje që ka ndodhur, derisa ne as nuk kemi dëshuar se tamam në atë kohë është krijuar poezia. Sa pika shiu rambi qelq, për ty unë befas ndeva malë, jeton të dy në një qytet, dhe rall shihemi, sa rall. Ella më duk pak e çuditshme, si erdh kjo vjesht, kjo mëngjes, që jetë ngrysur pa lek, lëshira pa ujber në mes. Dhe thënja e vjetër e Heraklitit, se që më kujtua sot për dreq, të zgjuarit janë bashk në bot, kurse të thjetë. I nderuar Presidenti i Shqipërisë, Zoti Bujar Nishani. Të nderuar përfaqësues të institucioneve shtetërore të Malit të Zi. I nderuari përfaqësues i ambasadës së Shqipërisë në Mal të Zi. I nderuar Zoti Kryetari i Komunës Urbane të Tuzit, të dashur kolegë dhe nxënës zonja Zotri. Është nderi dhe privilegj për mua dhe për gjithë kolektivin e shkollës sonë të uroj mirëseardhjen dhe të shprehi përshëndetjet më të sinqerta Presidentit të Shqipërisë Zotit Bujar Nishanit në këtë takim të rëndësishëm të vizitës historike që i bën kësaj shkolle. Për këtë pritje vlazërore dhe për gjithë këto emocione që më ofruat mua dhe gjithë antarëve të delegacionit, të nderuar Zoti Kryetari i Komunës, të nderuar përfaqësues të institucioneve pushtetit, të nderuar mësues, drejtues të shkollës, dashur prindër, bashkëpunëtas të mi
motra dhe vlezër. Në ndryshë që momente tila janë të veçanta për çdo njëri në jetë, të ndihet kaq i respektuar, kaq i mikpritur, veçanërisht me një përzemërsi kaq sinqert, me një vllazëri dhe dashuri kaq të hapur dhe të drejtë për drejtë. Kështu që në këto raste është shumë vështirë të gjesh fjalë mirënjohje, por ne shqiptarët e kemi shumë bukur fjalën në gjuhën tonë për ta shprehur mirënjohjen. Ju faleminderit. Cila lidhet gjithmonë me nderin, sepse shqiptarët ndër shekuj e kanë pasur gjën më të çmuar: nderin, dinjitetin, identitetin e tyre. Identiteti cili është i lidhur me sakrifica, me mbijetesë, me përpjekje, me arritje, me dështime, por që sot fal pikërisht këtyre përpjekjeve, këtyre angazhimeve, virtyteve që na kanë karakterizuar historikisht, virtyte të cilat kanë qenë gjithmonë të lidhura me të mirën, me respektin, me vlerësimin, me miqësinë, për vetë, për familjen, por dhe për tjetrin, për mikun, por dhe për kundërshtarin, për të njohurin dhe për të panjohurin. Janë virtytet që cilat na kanë bërë të mundur që të kalojmë edhe kohët më të vështira të historisë sonë. Për mua është një moment shumë emocionus që të shija tërë ata fëmijë aq të bukur, aq të mirë, aq të shëndetshëm, por që mbi diçka përshëndesnin me fjalë të bukura shqipe: mirëserdhë. Mbrojtësi që në emrin tim personal, në emrin e institucionit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë dhe të gjithë qytetarëve të Shqipërisë, të përkulem me respektin maksimal ndaj edukatorëve, ndaj mësuesve, ndaj arsimtarëve për punën e përkushtuar, të shkëlqyer që bëjmë çdo ditë, çdo orë dhe çdo minutë me këta fëmijë dhe me të gjithë nxënësit tuaj. Ju faleminderit shumë. Dëshiroj t'ju informoj se erdha në këtë vizitë në një vend si Malizi, cili nuk është një vend vetëm fqinj për Shqipërinë, por është dhe një vend mik, me cilën miqësinë vijojmë ta fuqizojmë, bashkëpunimin vijojmë ta fuqizojmë, duke u fokusuar dhe duke u angazhuar në objektivat të rëndësishme të përbashkëta që ka midis Shqipërisë dhe Malisë. Veçanërisht në aspektet e ecjes përpara të kontributit të Shqipërisë dhe të Malisë për paqen dhe stabilitetin në rajonin tonë, për angazhimet në rrugën e integrimit të euroatlantik, për përparimin e miqësisë midis dy vendeve tona. Dhe në këtë miqësi midis Shqipërisë dhe Malisë, një aktor kryesor, një ure pazëvendësueshme, një kolon fundamentale, kolon që vijon të forcohet gjithmonë më shumë dhe të çimentohet gjithmonë më shumë, është komuniteti shqiptar në Malisë. Prandaj lejoni që përmes jush jeni sot në këtë takim, përmes të gjithë familjarëve, të afërmëve, miqve tuaj, të gjithë shqiptarëve që janë në Malisë, të drejtohem me fjalë zemre, duke ju vlerësuar dhe duke shprehur mirënjohje për gjithçka bëni, natyrisht në radhë të parë për të përparuar, përmirësuar standardet e jetës tuaj familjare, të fëmijëve tuaj, të familjeve tuaja, por duke mbajtur fort, duke ruajtur fort identitetin
tuaj kombëtar, identitetin tuaj kulturor. Ju falenderoj për çka bëni çdo ditë. Bisedova me homologun tim, me presidentin Vujanović, me kryeministrin Gjukanović, me kryetarin e parlamentit sot. Jo vetëm për çështjet e miqësisë midis Shqipërisë dhe Malisë, për angazhimet e përbashkëta në proceset e integrimit euroatlantik, për bashkëpunimin në fushat e politike, kulturore, ekonomike, infrastrukturore, por edhe me çështjen e rëndësishme të shqiptarëve të Malisë, për të drejtat e tyre kombëtare, për të drejtat e gjuhësore të tyre, për të drejtat e simboleve të tyre kombëtare, për të drejtën e organizimit të pushtetit lokal në Trojet dhe në vendet ku ata jetojnë, siç është komuna e Tuzit. Dhe me kënaqësi u them që gjeta një qëndrim shumë miqësor, shumë pozitiv dhe angazhim të sinqert të autoriteteve më të larta të Malitzi për t'i parë këto të drejta të shqiptarëve të Malitzi të realizuara në standarde gjithmonë më të mira. Një lutje kam për të gjithë prindrit, nënat, babëllarët e shqiptarëve që jetojnë në Malitzi. Mos e lodhni asnjëherë. Mos e lodhni asnjëherë duke u thënë fëmijëve se sa e rëndësishme është ta ruajmë fort identitetin tonë kombëtar. Nxisni dhe të edukoni tek fëmijët se sa e rëndësishme është për ta mbajtur të gjallë, për ta mësuar gjuhën e bukur shqipe. Do të lutem mësuesve, arsimtarëve, edukatorëve që bëjnë një punë shkëlqyer. Unë e di se sa ata lodhen. Vetë unë jam një njeri që u linda dhe u rrita në familje me të dy prindërit e mi arsimtarë, cilët natyrisht tani janë në pension. Por e di se sa emancipuse, se sa e palodhur, se sa vetmohuse, përkushtuese është mësuesi, është puna e mësuesit. Prandaj, prindërve, por dhe nxënësve, do të them që respekti ndaj mësuesit është nderi më i madh që mund t'i bëjmë vetes. Nderojeni gjithmonë mësuesit tuaj. Ndërsa mësuesve, mësuesve do të them se ajo punë që ju bëni padyshim është çështje që lidhet me profesionin tuaj. Lidhet me angazhimin tuaj, lidhet me pasionin tuaj, lidhet me punën tuaj. Por si çështje e cila nuk lidhet vetëm me ruajtjen e identitetit kombëtar. Po është një punë e cila i shërben diçka më të madhe se sa identiteti kombëtar. I shërben dimensionit kulturor, trashëgimisë kulturore. Sepse gjuha shqipe është një pasuri kulturore jo vetëm për shqiptarët, por një pasuri kulturore europiane dhe mbar botërore. Gjuha shqipe është gjuha e Buzukut, është gjuha e Deradës, është gjuha e Çajupit, është gjuha e Abdyl të Naim Frashit, është gjuha e Migjenit, është gjuha e Det Gjelulit, është gjuha e Ismail Kadares, është gjuha e Nën Terezës, është gjuha e një kombi vital i cili ndërshekuj ka qëndruar gjithmonë vetëm në interes të mirësisë, të paqes, të bashkëtesës edhe të përparimit. Prandaj kjo punë madhështore natyrisht ka të bëjë me angazhimet, me prekupimet, me kontributet, por kanë bëj edhe me ruajtjen e kësaj pjesët të rëndësishme të kulturës sot. Unë dëshiroj çështjet të cilat i diskutova sot edhe me ftuesit e mi, me mikpritësit e mi në Malin e Zi, që t'i shikojnë të drejtat e shqiptarëve në Malin e Zi, drejt standardeve gjithmonë më të përparuara, gjithmonë më të kompletuara, gjithmonë më të përmirësuara. Sepse
ashtu si shqiptarët në Malinisi, janë një pjesë e rëndësishme dhe fundamentale e këtij shteti. Një komunitet i cili kontribuoi në mënyrë fundamentale, esenciale, të rëndësishme për pavarësinë e Malinisi. Një komunitet i cili gjithkohës vazhdon të kontribuoi për përparimin e vendit në cilin jeton. Një komunitet i cili gjithmonë punon dhe kontribuon për stabilitetin politik të këtij vendi. Si një urlitse midis fqinjve të Malit, me Shqipërinë, me Kosovën, me shqiptarët e tjerë rajon, ato të Luginës Preshevës. Dëshiroj të dashur motra dhe vëllezër të përsëris edhe një herë përpara jush. Qëndrimin tashmë të konsoliduar të shtetit shqiptar, i cili edhe ai doli në një periudhë shumë e vështirë, një diktaturë të paimagjinueshme. Ishim aq afër me njëri tjetrin dhe s'kishim guximin as ta mendonim njëri tjetrin. Ishim aq pranë dhe s'kishim asnjë shans të komunikonim me njëri tjetrin, të dëgjoheshim me njëri tjetrin. Por ja që sot kemi një realitet krejt ndryshe. Kemi një realitet ku askush nuk na pengon më të komunikojmë, të udhtojmë tek njëri tjetri, të mirëpresim njëri tjetrin, të punojmë, të kontribuojmë, edhe të përparojmë. Natyrisht sfidat janë të shumta, vështirësitë janë të shumta. Por asnjëherë nuk duhet të dorëzohemi përpara sfidave dhe vështirësive të mëdha, sepse gjithmonë njeriu ka qenë më i fortë se ato vështirësi që i ka ndarë përpara. Unë jam i bindur që shqiptarët në Malinezi do të vazhdojnë të mbeten një faktor kryesor i kontributeve të rëndësishme për përparimin e këtij vendi. Ashtu siç ata meritojnë që të marrin të gjitha të drejta dhe standardet e tyre të përfaqësimit në jetën politike, në jetën publike, në administratën shtetërore. Të gëzojnë dhe të respektojnë simbolet e tyre kombëtare, identitetin e tyre kombëtar. Të mësojnë gjuhën e tyre kombëtare si një pjesë e kulturës. Asgjë e keqe nuk vjen nga kultura, nga respektimi simbolive të njëri tjetër. Respekti është baza mbi cilën krijohet atmosfera e përgjithshme pozitive. Pa atmosferë të përgjithshme pozitive do të jetë vështirë të zhvillohemi ekonomikisht. Ta mirëkuptojmë njëri tjetrin, të tejkalojmë vështirësitë që na ndalin përpara, se kjo botë është mbushur edhe me vështirësi, është mbushur edhe me sfide. Asgjë s'është e pakalueshme. Por gjithçka do të kalohet me njerëzit duke qenë të mirëkuptim me njëri tjetrin, duke respektuar njëri tjetrin, duke ja njohur meritat njëri tjetrit, duke ja njohur kontributet njëri tjetrit. Dhe ne shqiptarët duhet të jemi krenar për ato virtyte që trashëgojmë nga të parët tan, nga brezat e shkuar që na kanë dhënë trashëgim, e mbi gjitha besën. Sot shqiptarët janë të njohur kudo në botë për fjalën e dhënë, për mbajtjen e fjalës së dhënë. Por ne shqiptarët, ashtu siç jemi shumë të dhënë pas respektit ndaj tjetrit, e kemi në identitetin tonë, në sjelljen tonë, në karakterin tonë që kërkojmë të respektohemi në mënyrë reciproke. Prandaj besoj që shqiptarët me punë, me përkushtim, me pasion, me dashuri, në radhë të parë për familjen e tyre, me dashuri për fëmijët e tyre, por natyrisht me pasion dhe me dëshirë për të kontribuar për vendin ku jetojmë, do të ecë gjithmonë më përpara. Për fat të mirë, koha që jetojmë na ka sjellë shanse të shumta. Është e rëndësishme që ne me mençuri, me urtësi, me punë, me ndershmëri, me pasion, me kurajo, me guxim, t'i përballim gjitha sfidat që kemi. Të dimë t'i kalojmë ato. Duke qenë së bashku me njëri tjetrin, duke qenë në mirë kuptim me njëri tjetrin, duke qenë në respekt dhe në tolerancë me njëri tjetrin. Rajoni Ballkanit ka qenë një rajon i cili për fat keq ka kaluar momente dramatike në çfarë. Luftra, vrasje, spastrime, genocid. I cili ka lënë pasojë të tmerrshme. Por e keqja
të vjetë me njëherë. E mira do kohë të ndërtohet, e mira do kohë të konsolidohet. Por përsëri e mira është gjithashtu në dorën e njerëzit. Do besoj që shqiptarët malinezi i kanë gjitha kapacitetet e tyre, të identitetit që ata kanë, të qytetarisë që kanë, të aftësive të ndërtimit familjes, të ndërtimit të komunitetit tyre, të organizimit të komunitetit, të dinë të çojnë përpara interesat e tyre, të cilat janë interesa që lidhen me bashkëtesën, me punën, me ndryshmërinë, me idealet, të parimet, të virtytet të cilat ata i besojnë. Prandaj ajo që ju deri më sot keni arritur është padyshim falë punës tuaj, falë kontributeve tuaja, falë urtësisë tuaj. Unë ju uroj nga zemra në radhë të parë gjithë secilit për jush të keni veç mbarësi dhe mirësi në familje tuaja. Këta fëmijë të mrekullueshëm që keni në këtë shkollë të tjerë që janë në shkollat e tjera, të keni një jetë të gjatë, një jetë të gëzueshme, një jetë të lumtur, një jetë e cila t'u plotësoj ëndra dhe dëshirat që ata kanë. Dëshiroj t'u garantoj se zemra dhe mendja ime, por edhe të shqiptarëve në Shqipëri, është gjithmonë pranë jush në mënyrë që ne së bashku të prosperojmë. Por të gjitha vendet, të gjitha popujt e rajonit, të përparojmë së bashku, të punojmë së bashku, të mirë kuptohemi së bashku. Se vetëm mirë kuptimi, toleranca, respekti ndërsjellë, janë elementet kyç të cilët do të na krijojnë mundësi për të përparuar edhe në ekonomi, edhe në jetën civile, edhe në jetën kulturore, në mënyrë tjetër që ti gjenerojmë të gjitha aftësit, të gjitha mundësit që kemi, të gjitha kapacitetet që kemi. Unë besoj shumë të nga artëmja, të një artëme shumë e mirë, për shqiptarët ta diskutim, po për gjithë nacionalitetet e tjera të rajonit tonë, për gjitha vëndet e tjera të rajonit tonë. Unë besoj shumë në rrugën e integrimit e Europian, të Shqipërisë dhe të Malitësi. Besoj shumë në integrimit në familjen euroatlantike. Tashmë Shqipëria është një vëndantar i NATO-s. Dhe Shqipëria ka mbështetur dhe vazhdon të mbështesë fuqishëm antarësimin e Malitësisë në NATO. Unë jam i bindur që është në interesin më të madh kombëtar dhe strategjik të shqiptarëve të Malitësisë antarësimi i Malitësisë në NATO, e cili do të garantoj siguri, do të garantoj sovranitet, do të garantoj paqe, do të garantoj standarde, hapësirë, lirie dhe demokracie, për cilët shqiptarët e Malitësisë janë më shumë të interesuar se çdo kusht tjetër. Dhe jam i bindur që edhe kontributi shqiptarëve të Malitësisë do të bëjë të mundur që edhe Malitësia së shpejti të jetë pjesë e kësaj familje të madhe që garanton lirinë, garanton paqen, garanton stabilitetin, garanton demokracinë. Unë të dëshiroj një secilit për jush një jetë më të mirë. Ti të kalojmë vështirësitë që kemi përpara. Të mos lodhemi asnjëherë. Asnjëherë së punuari dhe përpjekuri. Sepse gjithmonë dhe në fund njeriu me pasion, njeriu me zemër të madhe, njeriu me mendje të qetë dhe të qartë, do të fitojë dhe do të triumfojë dhe do ta çojë veten përpara, do ta çojë familjen përpara, do ta çojë komunitetin përpara, do ta çojë vendin e tij përpara. Edhe njëherë ju falenderoj shumë nga zemra për pritjen që më keni rezervuar do të jetë një ditë e paharruar jo vetëm në karrierën time politike, por edhe në jetën time. Dhe ju dëshiroj juve më të mirën dhe miru takofshim Tiranë me gjithë secilin prej jush. Faleminderit.